Ndërkohë, pra, ky është një skandal i madh që po trajtohet atje, megjithatë na i sjell këtë lloj realiteti Edmond Guri. Përshëndetje zoti Guri. Përshëndetje nga Athina. Çfarë ka ndodhur? Prej sa kohë është që nisur hetimet dhe cilat janë elementët kryesorë që her pas here nga kisha ne kemi skandale, madje edhe për masave të tjera, por këtë herë bëhet fjalë për dy priftërinj, për një shifër shumë të konsiderueshme dhe mënyra se si kanë shpenzuar ato para. Si pas të pakën lembeve nga midhët greke, bëhet fjalë për një skandal ekonomik të kishës katolike greke, ku të dyshuar kryesorë janë dy zyrtarë të lartë të kishës në Greqi, për arsye të hetimeve është kërkuar që identiteti i tyre mos të bëhet i njohur, por bëhet fjalë për dy zyrtarë të lartë, të cilët në harmon kohor të 8 viteve të fundit kanë përvecuar gjithmonë sipas mediave dhe dyshimeve dhe hetimit që kanë nisur prokuroria e Athinës, rreth 3 milion euro, shumë e cila nuk është e sigurt, pra mund të ketë edhe shumë më të larta. Kjo pritet për të parë, është një goditje e madhe për kishën katolike në Greke, pra në Greqi, kishën katolike e cila ka qenë, sa them, një shembull i mirë, një kishë e cila ka treguar gjithmonë suksese e anën shpirtërore të besimtarëve grek. Por gjithsesi, ajo që është vërtet shumë trondisë është fakti që nuk kanë qenë kisha, nuk kanë qenë të themi hetimi nga autoritetet përkatëse, por ka qenë banka ajo e cila ka nisur hetimet duke ngjallur dyshime shumë të larta të transferuara nga këta dy zyrtarë të kishës greke, të kishë katolike greke, të cilët kanë, themi, investuar, sepse bëtë fërë për investit, pak kjo ka qenë nërshëtimi i lividit të refondave, të 4 biznesmen të cilët kooperojnë të bizneset e lokaleve të natës, dhe jo vetëm si investitor, gjë cila ka detyruar kishën greke të dalë në një prononcim e cila e tronditur nuk ka dhe daje, po ka thënë që presin hetime dhe sqarimi e suatës nga tërët dhe do bashkëpunojnë me to për zbatën ngjarjes, dhe nga tjetër banka e cila ka njoftuar autoritetin e pastrimit të parave, cilët më pas, duke në parë të transakcionet të dyshimta, ka kërkuar një jetim të njëheshëm nga prokuria e Athinës. Ndërkohë, çfarë impakti ka kjo ngjarje, dhe si është trajtuar nga autoritetet në hierarkinë që kanë, pra, kisha katolike atje? Është një tronditje e madhe, është një skandal e vërtet me përmasa të mëdha, duke pasur parasysh që tash kisha katolike në Greqi është një kishë e cila ka pasur disa sfida të forta, qoftë në opinion, qoftë edhe nga kisha ortodokse greke, me probleme shumë të mëdha në prona apo në licencimin e saj, ta themi kështu me terma thjesht, për të qenë e pavarur, pra ndër vite ka patur një betejë ligjore midis dy kishave, por për të kësaj, ajo që është vërtet tronditës është fakti që bëtë fjallë për shumë të larta, edhe zakonisht në Greqi, diska që është jo ortodokse, është më letë e goditshme nga mediat dhe nga opinioni se sa vetë kishë ortodokse greke, që cila edhe në të kalu është prepë në skandale shumë herë më të larta, me prona, me pasurit tila, por gjithmonë kanë qenë një kontekst shumë më ndryshë se sa intervali i këti skandali që ka, që është bërë publik këto ditë, pra 2-3 ditësh. Prej sa kohësh kanë qenë hetimet dhe a beson se 3 milion euro, ose si trajtohet atje, a besohet se në këto 3 milion euro janë vetëm 2 eksponent apo po tentohet që të mbahet disi e lokalizuar me impact më tullet ose për ta minimizuar deri diku? Dhe për sa kohë janë harxhuar këto para në këto lokalet e natës? Për çfarë aktiviteti? Si pas informacionet parë dhe kryusë ato që ka thënë vetë banka, autoritetit të pasimit të parave të Greqisë, si ka qenë organi që ka kërkuar hetim të menjëhershëm dhe ka bërë denoncimin në prokurinë e Athinës, bëhet fjalë për një shuma deri në 3 milion euro, pra të cilat nuk kanë qenë në sasinë 3 milion, pra mund të ketë qenë flitë për 300 mijë euro, 400 mijë euro, 100 mijë euro, 5 mijë euro, apo 500 mijë euro transakcion, kjo cila ka bërë që të dyshoj banka dhe banka më pas ka bërë denoncimin. Hetimi ka nisur këto ditë, pasi është bërë ditë e fundit transakcionit tillë, nuk kemi shumë detaje, kisha katolike mundohet nga anë e saj të mbaj sa më të menaxhueshëm të situatë dhe ndaj dhe njoftimi i saj i bërë publik ditë në tjeshme ka qenë një njoftim
formal, duke kërkuar dhe kohë dhe duke sqaruar opinionin kryesisht të interesuarit që jemi në pritje të hetimit me marrjen e DNA, pasi ka thënë që nuk kemi DNA të skandalit, do presim natyrën e përkatëse të përzgjedhjes së saj. Në momentin që ketë informacion të mjaftueshëm, do dalim me njoftim publik për të dhënë detaje rreth këtij skandali ekonomik. Janë shtrir hetimet edhe tek pronarët e këtyre bizneseve, besoj kjo nuk ka shumë impakt, po duhet kuptojmë pak skemën si kanë funksionuar, se po lexoja duke referuar mediave atje që ishin shumë të cilat e para një kishin 8 vite që ndodhte një gjë e tillë. Paktën sa kemi parë dhe mund të jetë korrigjuar ose mund ketë të tjera detaje, po kaq kemi deri më tani dhe nuk mbetet vetëm tek dy eksponentë që janë përfaqësues të kishës katolike në Greqi, por edhe pra pronar, biznesesh, për çfarë janë përdorur këto para? Ajo që është bërë ditur për momentin, të paktën, sipas mendjes apo edhe disa burimeve të rënda nga grupi hetimor, bëhet fjalë për të paktën 4 biznesmen të cilët kanë biznes në mënyrë, por kryesisht janë të njohur për lokalet e natës në zonën e Peloponezit, të cilët kanë marrë shuma të konsiderueshme nga ta dy zyrtarët e lartë, të cilët të paktën sipas bankës, kjo është e konfirmuar, është janë shumë janë transaksione që kanë kaluar me ashtrimin e investimeve. Tani, se si janë këto investime, me çfarë forme, me çfarë qëllimi, ka qenë private apo kanë qenë nga arka e Kirkës Katolike, kjo mbetet për të parë dhe siç thash më herët, është kërkuar nga grupi hetimor që të mbahet sekret, mos dalin emra, mos marrin shumë detaje, disa të mbyllet hetimi dhe më pas të kemi një situatë të qartë të kësaj. Me të shkojnë që ka të tjerë të implikuar, njëhen të dy zyrtar, pra shumë janë shumë më të larta, por gjithsesi këto mbeten në kontekstin mediatik dhe as pak në atë të nuk janë konfirmuar ende nga organet kompetente. Ndaj Kishës Katolike ditën e djeshme në njoftimin e saj ishte shumë e reduktuar, shumë kujdesshme dhe nuk ka dhënë asnjë informacioni, ka pritur dhe kërkon nga autoritetet e hetimore të sqarojnë situatën dhe më pas ai do të dalë në njoftim zyrtar. E kuptoj. Ndërkohë, a është ky skandali më i madh që ka përfshirë Kishën Katolike ndër vite apo ka pasur edhe çështje të tjera? Sen përmendë disa elementë pak më parë, kaluam. Për Kishën Katolike është sigurisht, nëse konfirmohet dhe vërtet është prekur arka, pra janë tregur fonde nga arka e Kishës Katolike të Greqisë, skandali më i madh i dekadave të fundit, ndërsa në proporcion me Kishën Ortodokse, jo nuk është një skandal i madh, sepse Kisha Ortodokse greke ka pasur skandale shumë herë më të mëdha, por të cilat fatkeqësisht janë mbyllur mediatikisht dhe asnjëherë në proces gjyqësor nuk kanë arritur në zbardhje. Mjafton të përmendim skandalin e quajtur Vatopedi, që tronditi Greqinë me prona të pasuritë si në arrinin 10 milion euro, shifra të larta, të implikuar politikanë, u akuzua ish ministri i kabinetit qytetar të Kosës Karamalis, e kështu me radhë, por që pasi u bë ajo ai gjyqi mediatik që i themi neve në formën e përditshme, çdo gjë u mbyll dhe askush nuk u dënua, pas kusht nuk mori vesh se çfarë ndodhi deri në fund. Pra, gjithsesi proporcioni i skandalave janë të ndryshme, thjesht Kisha Katolike nuk është mësuar në Greqi, nuk kemi pasur skandale të tilla përveç rasteve të vogla, të cilat nuk kanë pasur dhe nuk kanë atë peshën e duhur, siç është skandali në fjalë, që është një shumë e lartë, dhe që më tepër forma dhe mënyra si është proceduar nga të dy funksionarët lartë. E kuptoj, më edhe njëherë për ta mbyllur tek opinioni publik aty ku e nisëm, sa impakt ka që ku nisë në fakt skandali me Kishën Katolike, shifra, përfshirja, lokalet e natës, i ka gjithë eksponentët për qenë një krye lajmë për hirës vërtetës, por në raport me qytetarët, si shihet, qëfar siel, sa vëmendje kushtojnë? Në gjykimin tim nuk besoj të ketë ndonjë ndikim më, sepse ta themi, besimtarët katolikë në Greqi janë pakicë, janë shumë e vogël dhe normalisht kjo nuk përbën dhe shqetësim për pjesën tjetër, sepse fatkeqësisht në Greqi jemi mësuar dhe opinionisht trajnuar tashmë me skandale, super skandale, me skandale, kështu që nuk duket atë impakt. Më shumë impakt ka të bëjë moralisht për Kishën Katolike, e cila në të pak në Greqi ka treguar një profesionalizëm të madh, një organ shumë serioz, shpirtëror, për të kryer ato misione punët e veta dhe normalisht për vetë Kishën kjo përbën një skandal serioz. Dhe çfarë rrezikojnë sipas informacioneve personat e përfshirë në këtë? Jo biznesmenët.
edhe biznesmenët, të gjithë implikuar në qëse do faktohet që keni të bëjë me elementin spasimit të parave të pisën, të themi kështu, apo rëmbim, rrezikojnë të shfrënsohen dhe veç shfrënsimit të marrin dënim pra të dënohen nga organet kompetente greke, që dënimi arrin nga 3 deri në 6 vjet burg. Unë të falenderoj që ndave edhe me ne, kemi një lidhje në fakt me Greqinë, në të paktën historike, por edhe nga shqiptarët që punojnë, jetojnë atje, që ka një interes të jashtëzakonshëm. Faleminderit, besoj nga java të kemi sërish së bashku edhe për çështje të tjera. Me ke përmendur edhe ka shumë një detaj të vogël shumë e rëndësishme. Mjafton të themi që Kishë Katolike ka qenë e para kishë në Greqi që ka hapur dyert për besimtarët shqiptar katolik dhe kanë kryer mesha në gjuhën shqipe dhe janë me dhjetra të pak në gjithë Greqinë që kryen edhe sot që flasim mesha në gjuhën shqipe. Pra ne si shqiptar, të pakën besimtarëve katolik shqiptar u përket kjo pjesë sepse ishte ajo pjesa morale e tyre, të cilët nuk donin të prekin pra besimin në Zotin e Kishës Katolike. Faleminderit. Përshëndes, faleminderit.